mbledhur pra një numër mbështetësish, të cilët presin që nga selia dalë zoti Berisha më pas që bashkohen protestës tiro për norën 12. Nga nga tjetër ndishni samitin i cili ende nuk ka nisur në seancë si që ishte parashikuar pra të nisë rrethorës 11, ka një shkrye për pak minutash sepse janë ende liderët që kanë mbërritur në momentet e fundit në ambientet e Erëllbinja. Ndjekim pak momentet e zhvillimin nga samiti? Se ka shumë mina ende në teren dhe njerëzit buen nga pasojat. Do të japim 10 milion euro për një fushat të caktuar çminimi në Bosnjë Hercegovinë. Jeni optimist që dialogu do të ketë një fund të suksesshëm gjatë vitit të ardhshëm? Jam shumë aktiv për të. Faleminderit shumë, zoti Borrell. Migracioni, po kështu do të jetë një çështje. I'm sorry, I cannot share the... Ndjes, nuk e ndaj dot përmbajtjen e dokumentit për dialogun Prishtinë-Beograd. Nuk mendoj se duhet të vendosim afat artificiale, rëndësishme është që të nisin të punojmë. Nuk është rëndësishme që të caktojmë një datë, por të punohet me shpejtësi, është koha për të punuar. Lidhur për vendimin për Bulgarinë dhe Schengenin, është tërësisht e pa drejtë që Bulgaria nuk është pranuar ende si pjesëtare e Schengenit. Tur tashmë të gjithë liderët dhe nga qasti në qast pritet që të jetë nisja e seancës së samitit. Ne do t'jemi me pamjet e drejtë për drejta edhe nga brëndën, ndërkohë që ka ende prononcime për median, përpiqemi t'i fokusojmë.